Ditët e ngrota të fillimit të marsit nuk zjatën dhe reshet e doboros u rikthyen në Juglindje me lartësin mbi 1000 metër. Rrugët këmbëtare janë të gjitha të kalueshme, ndërsa dobora dhe temperaturat e ulta sjellin rrezikun e dëmtimit të pemëve frutore që tashmë kanë çelur lule. Në dardh, trashësia e doboros shkon deri në 5 cm, por rruga drejt fshatit turistik është e hapur dhe e qarkullueshme normalisht. Edhe në qarkun e Dibrës dobora ka zbardhur sërish qytetin e Peshkopisë. Në zonat e thella trashësia shkon deri në 15 cm, megjithatë rrugët janë të gjitha të lira dhe nuk janë shfaqur probleme. Edhe lartësitë e Shkodrës u përfshin nga reshi dobore. ARSH-ja tha se prezencë dobore ka pasur edhe në rrugët Hani i Hotit, Tamar, Bog, Theth, Ura e Zabotit, Shishtavec, Bulqis, Peshkopi. Mjetet borpastruese po punojnë për pastrimin e rrugëve ndërsa të gjitha akset janë të hapura. Drejtuesit e mjeteve në zonat e përfshira nga dobora rekomandohen të përdorin goma dimërore dhe të lëvizin me shpejtësi të reduktuar.